Rritja e ndjeshme e çmimeve të apartamenteve dhe shtëpive ka prekur edhe qytetin e Vlorës. Sipas specialistëve, rritja vitin e fundit ka qenë deri në 50% më shumë se sa një vit më parë. Çmimi i apartamenteve këtë vit në Vlorë ka pësuar një rritje gati 50%. Zona më e frekuentuar mbetet ajo e Lungomarës, e cila ka pësuar rritjen më të madhe të çmimit, e cila varion nga 1500 deri në 2000 euro për metra katror. Teksa rritjet e ndjeshme të çmimit kanë pësuar edhe zonat në brendësitë të qytetit të Vlorës, kryesisht përgjatë bulevardit të Vlorë-Skel, por edhe rrugës Transballkanike. Si shkaku kryesor për rritjen e çmimeve, ekspertët thonë se është rritja e kostove të lëndës së parë. Ka ndikuar nga rritja e çmimeve të përgjithshme që kanë ndodhur në të gjithë sektorët, pasi edhe sektori ndërtimit është pjesë e gjithë jetës ekonomike të vendit.